Ja ku jemi, jemi sërish, e kemi fillu temën ne tashmë. Ne kemi filluar temën dhe iftari personale. Iftari i parë ka ardhur ditën e sotme, është Miron Çako, teolog, mirëmëngjes, mirëseri. Kënaqësi mirëseri gjetëm. Flasim për plakjen. Po. Zoti Miron, keni frikë nga plakja? Shiko, nuk them se kam frikë, nuk më pëlqen. Nuk të pëlqen. Tjetër është frikë, tjetër është të pëlqen. Pse nuk na pëlqen? Po, sa. Sepse është diçka jo e natyrshme te njeriu. Për shembull, si shikojmë këto lulet këtu, të cilat janë shumë të bukura, por nuk do kaloj shumë kohë, ato do të vyshken. Edhe patjetër neve edhe për një lule na vjen keq në bukurinë e saj, e që ajo vyshket. Jo mund të shtojmë pakjetën duke i hedhur ujë. Po sa do prapë ajo do të vyshket, sepse është ligji dialektika. Po thoja që mund të bëjmë pak botoks për ta parandaluar. Është drejt. Kështu që te njeriu thuhet atje në shkrimin e shenjtë, lulzon si lulja e barit. Lulzon, pra, fryn era dhe iket dhe nuk dihet më ku ka pasur vendin. Pra, kjo lloj dialektike e jetës ne duhet ta pranojmë, por kur vim tek pleqëria tani që vjen direkt me diçka tonën personale, nuk e pranojmë pse. Jo vetëm nuk na pëlqen që neve po humbim atë risin e jetës, të vitalitetit, të rinisë, të bukurisë, fuqisë, gjitha, por është diçka që është një paradoks. Paradoks që nuk vërtetohet shkencërisht, pse krijesa dhe në mënyrë veçantë natyra njerëzore, që është kurora e këtij krijimi, ka atë, si them, ngjizet, rritet, zhvillohet, lulzon dhe pasaj stopon. Po nuk është ky një ligj i natyrës? Për një minutë. Nuk është gjendur akoma shkencërisht ligji i natyrë pse stopojnë qelizat të riprodhohen. Sepse vdekja, plakja, pasaj vdekja na vjen sepse qelizat nuk riprodhohen aq sa na duhet për ripërtërir. Pra kemi, si them, ripërtërir më pak se ç'duan. Ky është ligji i vdekjes, që është një ligj i cili qëndron rreth nesh, pavarësisht se është i paekzaminuar dhe i pashikuar, i cili qëndron brenda nesh, por vdekja është diçka jo e natyrshme te njeriu. Prandaj dhe plakja nuk është e natyrshme. Prandaj dhe plakjen nuk e duam, por do ta pranojmë atë realitet dhe ana shoqëron jetën, ana shoqëron dhe mundon gjithë jetën ky mendimi i plakjes. Jo, zakonisht kur fillojnë shfaqen shenjat e plakjes. Zakonisht njeriu thotë që kto s'është për mua. Për shembull, ku jeni ju të ri, siç jeni tani, thonë unë nuk do plak. Sepse njeriu e largon ose unë nuk do vdes. Ku mendonin para 5 vitesh? Kur fillon ato para, ndjeshin që keq atë kusht diçka tjetër dhe fillon ajo pasaj probleme vetën tënd dialogu. Ore, po unë po plakem dhe do ta përballosh. Po, patjetër. Ndërkohë Tea Dupi na ka ardhur dhe ne po lëm aty pas ekran në fakt, sepse e mirë presim direkt tani në studio. Hajde Tea, hajde. Do të vendosim mikrofonin. Okay, sa të vendosim mikrofonin, po, jemi në rregull. Ndërkohë nëse kemi në Skype. Ndërkohë, po, mund të kemi në Skype Engeleda Azegon, gazetaren kolegen ton. Nëse e kemi regjia, na mundsoni se na lajmëroni më një herë që të futemi në bisedë dhe për të pyetur edhe vajza, do i thonim ne kështu vajza se... Vajza si varë sa ndihesh. Ti më rrëmë, sa ndihesh. Unë, qiko, gjithmonë njeri unë ndihet i ri. Okay. E tregojmë moshën? Se kam problem për moshën, unë jam 56 vjeç. Edhe 100 bësh. Ne më ne vlen këtu edhe 100 vjeç të bësh. Edhe 100 mbi. Mos më mallko, sepse rrosh për Zotin sa do Zoti. Dhe ti je me këmbë me dorë. Në problemi është sepse jeta nuk është thjesht vegjetim. Jeta është një aktivitet. Kur ti nuk ke më aktivitet, pastaj jeta s'ka më kuptim. Bësh barri vetes, bësh barre të tjerëve. Prandaj ne thotë një vdekja është ka pak floriri. Dhe njerëzit ka rase e kërkojnë vdekjen. Por jo ta marrim t'ja japin vdekjen vetes, sepse kjo quhet vetvrasje. Do të pranosh vdekjen kur të vijë, sepse për neve asgjë nuk është rastishme dhe vetë jeta dhe koha që ne jetojmë është e programuar nga Krijuesi, sepse ne kemi një proces mbjellje, rritje, hajde Tea. Mirëseri. Njeriu është, mjesi. Njeriu është kjo si pema, jo pemë dekorative kallçuku, zakonisht. Natyrale. Një pemë natyrale e cila mbillet në një habitat, në kushte ndryshme kulturore, shoqërore, me dhunti të ndryshme, të japi frutin e vet. Dhe patjetër fruti do kohë. Që edhe të lulëzoja e lulja, edhe të formohet, por dhe të ëmbërsohet. Dhe pleqëria të regon frutat që keti. Okay. Qofse ke bën një jetë të mirë, do kesh frutat të ëmbla. Qofse do kesh bën një jetë keqe, frutin e këtij do të kesh. Blak mistret. Tea, do të mëngjes më të erdhë shumë mirë se ti. Ne kemi nisur bisedën.
Frikë nga plakja, po pra, ti ke frikë nga plakja? Me thënë, në shumicën e rasteve, themi, po jo, ne du t'i pranë në gjyrat si vinë. Po tani kush do që të plaket? Këtë gjurë në njëti që thotë është i lumëtur që i plaket? Vala e jo, se kam dhe gjatë, përse është dhe mironi që... Basë e saj fazë ka pa një fjalë vdekja, është dhe vdekja, po. Edhe nuk mendoj që... Elita automatikisht njëri, do me thëmë plakë. Lidhe tajo, dhe nuk mendoj që ka njërës që janë të lumëtur që do plakin edhe do vdesin, sepse se cili mendon që është në këtë jetë. Është e pyetja që i bëra dhe Mironit, ty për shembull teat, ka shëqëruar gjatë jetës tënde mendimin që opo bo do plakem? Si i ndodhë shumë personave. Kur je re, nuk e mendon fare që do plakesh. Në çfarë moshe ke filluar të bëresh që po plakesh? Po kujtoja rrugës që kur vija nga Durrësi, në Abonë, zgjoheshim në mëngjes dhe zakonisht kishte shumë studentë që vinin dhe nuk kishte vende në tren. Edhe unë erdha vonë, se kisha shtëpinë larg dhe në një moment shoh një zonjë e moshës së re, s'po them plak, shumë kinge, e ulur veto. Nuk i ulesh njerëj. Edhe unë i thash, unë lirësh ky vendi? E lirë doje ta deri në fund. E kupton, pra duket se ishte edhe tip. Ula aty dhe hapa të bukën ti me që haja këshu në pikë në gjesi, dhe një moment e ngrej kokën dhe i dhe mund, sa e bukur duhet kështë shënë tjerë re. Në bëzit thonë që e fëshu të doja mund. Po, po. Se ndoshtë edhe fëmi, kërkoja të zbuloja që si do je mund të me thënë në këto mosh, ato shkoju në këto mosh, dhe në fakt, bëja mua bet me atë, e pyeta për rinin, për rëndrat, për pasionet, po pa e menduar që edhe unë dhe shkoj. Da ju më tha të një dhe një, tha, më pëlqenë shumë tha që fole, se rinia tha nuk flet me ne. Edhe në fakt, unë kam një pytje për të bërë, a janë të predispozuar të rindë, që të flasim me moshën e tretë, qoftë edhe për të bërë një bised normale, për jetën, për pasionet, për istorinë. Pra, është kjo... Ata janë histori, në fakt. Ne kemi qefë të shofim filmat, lexojmë libra, dhe harojmë që i kemi për para sy. Pra, është kjo braktisja që ne i bëjmë moshës e tretë, ose vetmia që i frikëson njërës e të dakën. Ne nuk mendojmë që braktisim dika. Ne, në fakt, kemi tendencën për ti gjithmon nga vetja. Pra gjithmonë kur kemi frikë nga diçka largohemi dhe mendojmë që s'është e jona, është dikush tjetër. Po, dhe ndosë pasaj që përfatkisht dëgjon nga moshe e tretë, gjithashtu, që thonë, plejsh vesë si afrodhët njëri, lirini plejsh në vete. Në vëndi do jetë bosh dhe rinë fund, kanë kalu shumë të rinë dhe të reja. Kush do të rinë me plakun, kush do të rinë me plakun, kush largon të? U emocionu, e këpton, edhe në tojë, kështu dhe sa, kur zë ta kësha mendu që një e moshës tënde, unë isha 18 vjeqë, 18 vjeqë. Ta një që rikëthejë si histori. E ka menduar shpesh atë, kur vitet kalojnë, unë e mendova shpesh atë grua, e këpton, edhe tha, e dikur kam qënë e rejtë, a thoja, kur të shkoj gjeshë e dishtë dhe vrasë vete. Au. Kështë tha, jo. Po. Dhe kur nuk e mendoja, dhe tha, unë jam më shumë se 60, dhe njeri nuk e vret vetën kur. Gjenë gjithmonë një motiv për tjetu. Sa më shumë kalon koha. Dhe thu, unë jam e re akoma, kam akoma. Por është kjo që, është e vërtet, në moshën e tre, ti reflekton atë që ke bërë. Jetën që ke bërë. Ndërkohë, duke si kur kanë ndryshuar pak raportit tashmë i plakjes dhe i moshës së tretë me atë që ka qenë përpara, më përpara 50-60 të thoshin gjyshe, nëna, domethënë ti perceptohesh. Ishte jeta më. Ndërsa tani, duke si kur kanë ndryshuar pak konotacioni i një zonje në moshën e tretë, moshës së tretë, pra. Periudhat ndryshojnë, kohë ndryshojnë. Duke e ka zbutur pak kjo periudhë të paktën konotacioni, flasim nga ana e respektit, sepse ne shohim zonja 60-70 vjeçë që e mbajnë veten dhe brezi janë, mendoj unë, për më të më dhejnët. Brezi ri është shumë arogant, është e çuditshme. Unë e vërë re në për komente, e them shpesh, edhe habitem. Unë mund mos ke menduar, unë edhe brezi im, për plakjen, sepse kemi qënë të reja dhe ti ke për qëfar mendojnë atë konë. Mund mendojnë që unë do plakem edhe do bëje ku di unë, ose si do ndijem unë kur të plakem. Ate e bënë individualisht gjdoj njëri, për shumë unë e kam pase, kam ndonjur me gjyshen
shpesh. Edhe më pëlqen dhe si njëri që të dia për mendimet njerëzore, të thash unë u ula dhe pyesi ato pafund çka ke përgjigjur në re, atë ngacmë. Ka ndodhur që të vi dikush edhe të ulet ty afër dhe të të pyesë interesoj për jetën. Gjithmonë kam raportin e mirë me moshën e tretë. Jo, flas edhe për brezin e ri tashmë ata afër. Jo, më ata më thon mua plaka 100 herë tani në komente. Po kjo plaka, doli kjo plaka, shik kjo plaka. S'ka vdek kjo? Është e njëra një ditë. Gjallësh kjo me s'ka vdekë? Sa brutal që nuk e di. Unë nuk e kam, unë dhe flasë edhe për brezin ti. Po, pikërisht. Mundet të kemi vrapu për në rinin tonë, se keni vënë re, kur jere re, duke si me halë shumë. Bën kështu si depresive, do vrasë fetën, do vdes, marroj shkollën, do vdes, isha la vdes kë zysha, se më ka vënë 4. Vëdhe këto halë t'janë, e kuptam? Teja, je fantastikë. Por, ti nuk rinë me ndonë, tani kur t'plake mu, se ti s'plake ish në jere. Por unë kur nuk kam thënë kjo plaka. Ose për një më të madhe, për shumë që ka folë, ose për një zotri më të madhe, kam banë televizor, kam dhe ojë këj plaku, s'ka vde. Kur se kemi thënë këtë? Po, pikërish, pra ndetë ashtë raportin e morsë dhe periudave. Ja mullur me interes, ullem edhe sot me interes, për cilin do? Po. Që flet, nëse se më pëlqej, kaloj televizorin. Po. Nëse se dua, kaloj personin, ndoli një video e kaloj. Se të haqoj unë kota të gjoj e në fund dhe, po jo plaka mi gjallë. Qëfar ka ndodhë, Miron? Pse kanë të reagim brezatërin? Qëfar do mbjellesh, do të korësh. Prindrit tanë, për shkak të kushteve ku erdhe dhe Shqipëria, të ateizm, komunizmit, dhe që nëna doli nga shtëpia, për të punuar dhe fëmit i rritën... U rritën vetë. U rritën vetë ose partia, me gjithë kujdesin e saj, në fëmijën nuk unë mbushën, nuk unë brujtën me dashuri prindërore. Dhe këta fëmi u rritën të ashti. Dhe kjo kryoj një vakum në dërmjet mardhënjes prind, fëmijë, fëmi, prind. Pra, nuk unë dje ajo dashuria, dhe kjo pasaj reflektohet në jetën edhe kur prindrit pasaj ka nevoj për përkujdesje. Duket si kur janë angari, sepse nuk ndjej, nuk kanë ndje shmëri fëmija. Dhe kjo fatkesish po vazhdon, po rritet në mënyrë tragike, dhe sot kemi një problem shëqëror, vetmin. Dhe me thënë, mosha e tretë është e vetmuar. Pavarësisht arsyet e emigracionit, më te përshirë një justifikim, që është në shumitën e rasteve, bëjnë fëmijët për prindrit e tyre, që i ljenë vetëm, sepse ka unë di, ka mundësi tim bajnë, por i duket një angarit. Mendojnë që kjo gjeja, mendojnë që kjo gjeja do agravohet me kalimin e viteve? Do agravohet, sepse është ftuar dashuria naturale, dhe sot njërzit janë egocentrik, edhe brënda familjes, janë ishuj, dhe pa tjetër që kjo është një fatkesi e male. Por, këthejmi këtu, pleqëria pavarësi se duket angari, të gjithë në do plakemi, në gjitha di do vim në të rrethin, dhe si shmangemi do të, në qovë se do kemi ko, se ka dhe njërë që nuk plakem do të, por pleqëria është e domozdoshme. Pse? E para një është e domozdoshme, sepse pleqëria ka mbledhur të gjithë përvojën e jetës. Dhe është e nevojshme për këshilla. Pse thoshim më tepër, pleqësia. Nuk thoshin rinia, pleqësia. Nuk vinin si që venë sot në kryet një shteti ose kryet një vëndi vëndëri. Njërëzit se ishe eksperiencë. Vinë pleqët, sepse ata edhe në qosë nuk ishin shkollë dhe universitetet si mund kënë. Kishin eksperiencën e jetës. Eksperiencën e jetës. Kishin ko reflektimi. Tregojnë një histori, një mbretiri, mori, është një fabule bugur, filozofe në Greqisë, mori mbretërinë edhe i tha gjitha tyre shokve të vetë, tani plejtë s'ka shna duhe, ne mbretërinë e morëm, do t'a qeverisim vetë. Qa keni plejtë për indër vritini? Njëri nuk e vrau, e qërin i vënd të fshetot, dhe atje e ushqente e mirëmbante. Pasaj mbretit, dilte problem mbretëria, kusë dhe zhjetë, të rinë t'ishin pa përboj, shkonë të kjoj bisedon dhe me babën e vetë, dhe baba i thoshte bëj kështu, bëj kështu, dhe kjoj thoshte mën, me mënë që rinder, po me mënë një plaku, i thoshte mbretit morë, po ku e ke marrë veshti këtë? Nga e titi, edhe i të regoj. Atere do li urdhe që kur prindrit nuk duhet vritë, po duhet pleqerojnë, sepse kanë përvoj. Është i bekuar aji fëmi, aji ose familje që pleqeron prindrit, sepse e para njerë prindrit të bekojnë. Uratat e prindrëve forcojnë themelet e shpive. E thot Shakespeare i këtë, dhe e ka të mardhe. Dhe prindrit të malkojnë.
Dhe mallkimi i prindit të zë. Të zë. Po. Prandaj, nëse nuk sidhesh mirë me prindin, kur prindi është korrekt, si ka dhe prind që nuk janë korrekt, dhe patjetër do të distancohesh nga prindi. Dhe shumica pastaj kanë dalë deklarata që un po e lë fëmijët të qetë sepse di se çfarë karakteri jo, vet, kam vet, kur vetë ka ciklet e veta. Po. Dhe duke se po e dëgjoja me vëmendje. Nëse ti bën ciklet, çdo cikl në rregull, hap pas hapi ti pleqëron në rregull. Në rregull. Ne janë futet që tha Miron. Duke vazhduar që nënat nuk kanë pas kohë, kanë vrapu. Pa. Edhe nënat e dikushme dhe nënat e sotme, shumica vrapojnë, sepse do duhet të krijosh të ardhura e kështu për familjen. Kush e korrigjon? Osha e tretë. Po. Pse ka një lidhje të fortë midis gjyshërve dhe nipërve dhe mbesave? Mjalti mjaltit. Sepse ata korrigjojnë. Po. Ata që prindrit se kanë bërë, ata që vetë se kanë bërë. Pra ti e ke kaluar këtë fazë të kavrapuar, duke u marrë me punën, me, sa ti mendon që rregullon një gjë deri një gjë tjetër dhe ke plane, se kam gocën, kam djalin, duhet ta çoj në shkollë, dhe nuk e ke kohën ta bësh atë prindërimin siç duhet, për të qenë një fazë shumë e mirë dhe për për ta rritur atë fëmijë mirë. Ti e korrigjon në moshën e tretë. Po. Edhe me fëmin. Edhe me fëmin. Çfarë nuk e bën mirë gjatë apo jo? Çfarë nuk e bën mirë gjatë jetës, ti ke kohë ta korrigjosh. Prandaj, edhe mosha e tretë është ta mend. Sepse jo shumë gjëra i kanë bërë mirë vetë. Ama eksperienca jetësore, edhe këtu s'ka më lidhje shkolla. Kanë mësuar nga gabimet. Gjithë ajo gjëja që ka ndodhur, edhe nga gabimet e veta, tash i mësojnë të rinj që mos e bëj. Po. Pra, edhe dëgjon rëndom kur thotë ata mend, sikur ai ndriti kjo dhe po na tregon. Po pikërisht sa i dëgjon se ka ndritur. Po. Pse e din që ka qenë gabim? Sepse ti tani ke ardhur në këtë kohë që fëmijët u rritën, e u rregullun, çika Zoti i mori nga dora ai çik e kupton? Po. Ajo mirësia që ti ke bërë, se ti mund mos kesh qenë shumë në rrugtimin e fëmijës, po ke qenë me financa, ti ke dhënë. Po dëgjon pastaj, dëgjon pastaj edhe nga pleqet dhe plaka, se unë kam edhe vajzës kur i them vajzës time të vogël që po dëgjove që thon pleqe plaka, mos thuaj pleqe plaka. Nëna dhe gjyshi, dakor. Goca ime është 3 gjysmë dhe unë po mundoj të them që është nëna dhe gjyshi, çdo që të jetë. Kur të kem kohë, që do plake me vërtet, inshallah do ekzistojë Facebooku dhe Instagrami. Unë do t'i bëj nga një screenshot dhe do bëj një video. Do jetë ajo. Ishte kur të drejtohen kështu, atë të ke një lloj brenge për brenda ndjesë. Jo, s'kam breng fare. Unë them është plaka ai që ma thot. Ah, okay. Do të thënë ndjeje keqardhi. Se çfarë halli duhet kesh në jetën tënde? Po. Që më thu mu plak edhe kujton se ti urinove. Çfarë do më thon? Ndërkohë plaka ti e re, çfarë do të thot? Po për çfarë na gjykojnë? Na gjykojnë për pamjen, për transformimin fizik që mund të ketë një grua ose një burr, sepse po kam përshtypjen që gratë përjetojnë pak më shumë transformimin fizik. Ja me burrat janë më të frikshëm. I ke pa burra, i ke pa burra që si festojnë ditëlindjet? Po. Ka njerëz që ka njerëz. Ka edhe mica e meshkëve, kanë fobi, edhe thotë mos më bëj mu surpriza se nuk e du. Po si pra pse? Se kanë frikë ka frikë. Po. Ke parë një burrë që e tregon moshën? Jo, jo. E tregon e tregon. Ja dhe babai. Po ja 10%. Të shtohet diçka se patjetër. Një kushërira ime mos ta harroj, ka 30 vjet që 70 vjeç. 80 ka shumë babai im. Që e ka gjetë të martuar. Kjo është është rinjë shpiritore. E këto po ta pysë është të jam 70 mi jam sa i bëra. Ka 80 vjetë që është të gjithë. Shikojmë shënjat e plikëri. Se thashë të njët janë gjerat e para, ose një rrugë. Ja duhet sinjale duhet të përballojmë ato me dialektikën e vetë. Thuhet në shkrimin e shenjt, thinjat e bardhe janë lavdi për personin. Do me thënë, tregon që ti e thinjur sepse ke përballuar jetën. Po. Dhe ishin fisnikëri thinja, pavarësisht se sot i shohim shumë racësh boja që i bulon. Po urimi u plaksh me mend. Po pra, pikërisht se urime do dile që u plaksh, u plaksh, po edhe u plaksh, si fazë. Si fazë. Kur njerëzit që shikonin me thinja më përpara, të nderonin, të respektonin. Po miron, po shikoj edhe 30 vjeçar me thinja më përpara dhe fillon të një lloj nderimi. Nga nga halle. Sot stresi është gjenetika, është ushqimet, është historia. Flasim për moshën. Atëherë, çështja është pleqëria është një sfidë, jo vetëm për ata që janë në atë moshë, por është dhe sfidë për ata që duhet ta përballojnë, sidomos fëmijët. Ne kemi përsëri në një ligj që është nga ligjet e porosive 10, porosit dekalogu, nderon nën dhe babë që të ketë jetë gjatë mbi dhe. Unë ja them këtë për gjithë ata që na shikojnë dhe na dëgjojnë. Po. Në qoftë se do si fëmijë të kesh prokopi,
të kesh bekim, të kesh mirësi, të vetja dhe ti. Nderonën dhe bab, fjala nderonën dhe bab, nuk do të thot vetëm ti ushqesh ata. Ti respektosh ata, sepse ka dhe fatkesisht në midis familjeve që jo vetëm nuk e ushqejnë, por dhe nuk e respektojnë. Ku di ti çfarë bën? Shumë e vërtet. Dhe botë që ti flasësh prindit në emër, tregon munges respekti, që sot është bërë mod kjo, që duket sigur urritet ti. Këtu ose fillon, është dhe kjo ana tjetër që i thrasin. Fillon munges e respektit dhe plaka. Nënës ose babait ti të kemë. Ti e barazon me veten. Ai do mbetet nën dhe babaju derisa të mbylli syt. Dhe përjetësisht për ty është nëna e babait. Ti nuk ke të drejtë të thrasësh në emër, sepse të thrasë diku në emër do thotë ti e barazon. Po, mund t'i thrasim dhe me përkëdheli. Po, shika. Shi, unë po thëmë trendi që ka sot. Po, pra. Po, kohët e fundit t'i ke dhunë të t'mershme. Po, mirë, po, pra, shiku si po që pitohme jo. E thre dhe e rrishë, e shanë, e përzanë. Sepse vjen në mënyrë progresive dhe e keqja. Çështja është duhet të nderuar prindit. Por, dhe diçka tjetër. Mosha e tretë duhet të mendoj për veten. Jeta është një ultim, që ka dhe një stacion. Stacioni fundit e jetës është vdekja. Duam, zduam, ne do përfundojmë në atë stacion. Çështja është, kur i afrohet, ne, ju ke di, ju keni hypur në tren, se ne kemi hyrur shumë në tren. Po, po, kemi hypur. Pa, kemi hyrur në tren. Por çështja është, kur ishte stacioni, kur afrohet stacioni fundit, kur shkojnë afër Tiranës, afër Durrësit, ti bëj gati valizën dhe shikoje dhe bëj gati sepse shikoje dhe realitetin që u do zbresi. Ku është edhe? Kur vjen stacioni fund, ti shikon atë realitet. Por, unë mendoj që pak edhe mosha e tretë, mendojmë për stacioni fundit. Stacioni fundit nuk është thjesht mbarimi i kësa jetë. Dhe që fa ndodhë, ka disa pleqë sot, që thonë, na iku jeta dhe të bëjmë ato që s'kemi bërë në rini. E, bra. Dhe shikojmë pasaj edhe në këtë kërën. Se thonë që jeta bëjt në leshërin. Bravo, se do e dilja të dhe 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 të shijojnë jetën dhe ata në mënyrë natyrore. Ta shijojnë jetën në mënyrë natyrore. Po tani do të shkatë cikle. Po kërcesh drejtë që e mori. Një plak të shijojnë tani të shohësh gjyshet e vet. Duke krijuar një relacion me X person, një moshë që nuk i përputhet, thjesht për lek, ky nuk është shijim. Ky është abuzim me veten dhe me tjetrin. Shijim është në televizor. Pra, po pra, çështja është shkosh edhe në një lokal natë, sepse jo. Mosha e tretë bën turizëm pafund. Po. Të shikojmë, të shikojmë. Dhe kjo është një gabim i madh. Pse? Sepse në vend që ti të mendosh, të dekantosh, se vdekja për ata që e besojnë, por edhe për ata që s'besojnë do t'ju ndodhë, është përballje me Zotin. Zoti na ka dhënë në këtë jetë, na ka sjellë në këtë jetë. Na ka sjellë, unë e thash, si ajo pema që do japim fruta. Dhe në fund fare ai mbledh fruta, se ai takon atë. Kopshti është i Zotit dhe ne jemi të Zotit dhe do japim llogari çfarë frutash ke bërë ti. Në qoftë se një kopshtar shikon një pemë që nuk jep fruta, ose frutat mirë e pret. Miron, a hym, a hym në gjuna? Dhe Zoti do na gjykoj. Dhe njeriu kur fillon mosha e tretë, mendon se po ta afrohet dita e gjykimit dhe duhet të jetë njëri më i dekantuar, më i menduar. Më i menduar, po, më i pjekur pra, sepse është më i pjekur. Do marrësh dy valixhe. Po jo valixhe kështu. Do marrësh në mënyrë alegorike dy besim dhe vepra. Çfarë besimi dhe vepra ke ti? Ne ti s'mund të jetrosh, rinia edhe tolerohet, i riu si veriu. Po plaku ti jetoj me mendjen e një riniu e të riu nuk është i lajthitur. Shikoj tani se mua nuk po bën pak sense dhe pak lidhje, sepse ka një gjë. Kemi sot moshën e tretë. Po. Gra zonja, por që bëjnë një kurim të vetes tyre si kur janë vajzat të reja. Pse jo? Pse? Ha, pra, pse jo? Një minutë. Ja po ta them. Ka çdo gjë vend dhe ku vend. Dhe okay. Të mosh, ka prezencën e vet. Pra në qoftë se një vajzë re, pse kurohet ajo? Për të bërë këndshme, për të rrequr vëmendje. Jo, mendoj që për veten e vet, mendoj që për veten e vet, për respekt ndaj vetes. Tek një mosh e thyer, për çfarë bën atë? Që unë po flasë për ato raste që ndoshta sot nuk janë të përveçme, po bëhen dhe të përgjithme, po për një trend, në mos në shoqërinë tonë, në botë kjo po bëhet një trend. Ta. Pra harojmë, harojmë, se vjen momenti që do ikim nga kjo jetë. Dhe nga kjo jetë, çdo gjë që kemi pasur, këtu do t'i lëmë. Çështja është çfarë do të çojmë në jetën tjetër, pensioni i përjetshëm. Ne mendojmë për pensionin e përkohshëm,
Por pasion e përjetëshëm, nuk mendojmë që është besimi dhe veprat mira dhe një jetë morale. Pra kjo do thotë që ne do të gjykohemi nëse kemi bërë ndërhyrje estetike dhe kemi parandaluar plakën? Edhe në qoftë se ti ke bërë një ndërhyrje estetike dhe trasmuar veten tënde, ai që të ka krijuar ty, autori, patjetër do të gjykojë. Do të gjykojë autori. Mona Liza ti tash ti, e ka bërë Leonardo da Vinci dhe filloni bën ca qerpike, ca botox. E ka ndodhur. Leonardo çfarë do të bënte ty? Do të merrte me shkop, edhe opinioni do të merrte me shkop, sepse ti fyen kur veprën, edhe ti e kur vepra Zotit. Patjetër, që do të thotë do të kemi ditë që mund ta diskutojmë. Patjetër, dakord. Gjithsesi, Teja ne nuk po shikojmë fare. Teja ke bërë ndonjë ndërhyrje, ja nuk është dakord me këtë që the. Ta dëgjojmë edhe Teja që s'është dakord me këtë. Po, ta dëgjojmë. Ta mbarosh patjetër. Që mos keq kuptohemi. Patjetër. Çdo gjë ka kohën e vet dhe prezantimin e vet dhe qëllimin e vet. Prandaj unë i them moshës së tretë, të jenë më të kujdesshëm për vitet që u kanë mbetur. Të mendojnë, jo si t'ju pëlqejnë njerëzve, si t'i pëlqejnë Zotit, sepse te Zotit do të shkojmë. Dhe pleqëria është një gjë shumë e mirë, është një bekim, sepse është përvoja, është edukata, prandaj dhe kemi ne detyrim që jemi më të ri, jo vetëm t'i ushqejmë pleqët, por t'i dëgjojmë pleqët. Ndryshe pastaj, shoqëria po sfazohet, dhe po vim në atë shoqëri që nuk ka as kokë, as këmbë. Foltea. Jepi. Të pyta, a ke bërë ndërhyrje dhe a ke frikë nga gjykimi? Nuk e di, a shikohem unë. Shikohesh më tjetër te, po. Kam një hije te syt. Sa po doktori, do t'ja them emrin unë, po e kam paguar, kokër më kokër. Sa Poli Saraj, më ka bërë një blefar të vogël, sepse kisha e para, kisha probleme me shikimin. E dyta, edhe hapet me gjithësyre? Po, fungja. A shë pra dhe, s'ka në gjë? Po. Po e kështë kuptojnë e të gjithë e mu? Tjetër, jo, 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 jo. Do të qojmë, do të qojmë aty. Mu të ashtë, do të kuptojmë kontekstin. Ja, ja, pra, po. Do të atëpërojmë. Ja, ja, një sekund. Po, po. Masën, e njësë me batit për të shkuar të këtë. Masën e të primit, e vendos vetë personi. Pra, qëfarë është shumë për mu, është pak për ty, e qa është shumë për ty, është pak për mu. Ne këtë duhet a kemi brënda. Pra është si masa bukur. Sa e bukur dhe sa e shumë tutë është filani, nuk e përsa këtë ndotë. E bukur është e bukur. Unë kam baruar akademi në artë. E di, nuk e di fare. Po pra, është e bukur që atë pëlqen syri. Po, po. Të arteve pamore. Vetëm të gjë pak. Është qështë i perceptimi. Në qështë e shëmtuar, shëmtuar. Po, është qështë i perceptimi. Por sëmtuar që ti jam e bugur. është qështë i perceptimi. Ka thëmë ca njerës për dikë se du filani ose filani. Po, e se mbetit relativë. Dhe mua mi janë dukë shumë simpatikë sepse unë njëfë si njerës. A, ok. Dhe në momenti që ti njëfë si njerës. Është tjetër gjë. Dhe jeton, dhe flet, dhe ndan jeton me të, ti nuk e kupton më. Unë kam përshtypjen që Mironi thotë që për pjesën, tani, me të vërtet, ne kemi një lloj malli për figurën e gjyshërve që, ose të gjyshëve tona, që ishin, kishin dhe atë shamin, kishin dhe flokët me thinja, kishin të veshin tipike. E shkota ko gjyshe me botox të ashtë, që me buskujtje, me gjera, për s'ka sens, për s'ka sens. Do me thënë, një të dhe vjeqare respektun vetën e vetë, por thot që humbet identitetin e moshës sësaj, për një të dhe vjeqare dhe... Por nëse që ndryja e mbusha të... Po që rëndë si ka identitetit, pra, po ti ndjesh më... Ajo së shluke zbrazët, ndoshta ajo e ka pasë ndër të rinis vetë se ka arritë si ko, dhe fundja nuk do prishet bota se ka bërë një gjyshe bota. Ndërkote, edhe pjesa... Po ajo nuk funksionon normalisht. Jo, ajo mund të... Jo, jo, atës e dim, atës e dim. Ajo mund tjetë shumë normalisht. Ndërkote, edhe pjesa ushqimeve. Se me ndonë të i mirohë që më e bënë të gjë, për të rënë në sy? Ajo e bënë për atë, sepse është një person e te për egocentrik. Do të plaket e bukur. Egocentrik, pra ajo... Do të shkete zoti bukur. Vetën në qëndër, dhe edhe në moshin që ka, nuk vendos zotin qëndër, por vendos vetën, por flasë për zotin e dipse, se thash që mosha e tret i e stacioni a për fundit. Po. Kjo është problemi, edhe unë e flasë... Po do të ashtuj mërë stacionin, do të ashtuj më ande stacionin. Këtë ditët e caktuara, pra daj... E dhe pikrish dhe... Po bara mësë të ashtuj ditët e fundit, po. Dhe shumë në bërë, nuk e dini kur vjen i zotin shpis. Dhe është që duhet të mendojmë, pra daj... Po pëse mos të atakon zotin bukur, ma? Në shdo mosh duhet mendojmë për vdekin. Pa vazhdi se njëzit e mojmë vdekin. Vdekja është edukatori më i mirë. Kur shko në përvareza,
Okay. Shkojnë në përvarje, dhe të gjithë ne dekantojmë. Po, ke një lloj reflektimi. Po, thotë çfarë po bëjmë, ç'është kjo, ç'është ajo, pse u zum, pse ajo. Po, kalon 5 minuta harrove, para po, vetë të halli. Sepse kupton që kocia, pra kocia, kocive. Po kocia, po jeta është ka një lloj ritmi sa që ti e harron atë, nuk harron 5 minuta dhe bëhen dhe qesh në but, vallim. Se ka përvojën e jetës dhe i afrohet dimensioni tjetër, realiteti tjetër që është i përjetshëm. Prandaj po flas që edhe pamja jashtme, një moshe të tretë tregon çfarë mendje ka ai. Okej. Po moshe tre që ka rritë sociale dhe që udhtojnë pastaj në përbot. Po këtu do ndaj. Pra në vend ultimi nuk është, ultimi është një si them ka adrenalinën e vet. Po jo të teprojnë. Ka mosha e tretë. Unë shikoj me shkop, më mezi ecin duke bërë për çfarë. Dhe vdesin duke. Po kënaqësi personale. Për shembull, do t'rregoj një rast, do t'rregoj një rast konkret. Një zotëri nga Anglia që erdhi dhe e takova këtu në Shqipëri, kishte një muaj që rrinte në Shqipëri. Dhe pyetja ishte pse ai kishte ardhur një muaj në Shqipëri, thjesht për turizëm apo ai tha që un kam udhëtuar gjithë botën dhe po shkoj një muaj në secilin vend të botës që unë e përzjedh. Nga këtu do ikte në Meksik. Po. Dhe kur e pyeta pse e bërtë gjë? Po. Tha, unë tha jam i vetmuar në Angli, ku jetoj. Dhe pas Covidit, psova tha një rëndes shumë të madhe, tha, fizike, psikologike, mbi gjitha tha kisha dhe shumë probleme shëndetësore. Dhe pas sa i thasha që pse duhet të rriu në shpi vetëm. Pa. Dhe zgjodha që me të gjitha të ardhurat që unë marrë në Angli, nga të ardhurat e punëve të mia, unë të shkoj dhe çdo muaj të shoh një vend të botës dhe të jem gjithë kohës dhe të jemi në një udhëtim, një eksplorim të botës. Atë është ka rini. Po, tani prandaj ta thash të rastin është shumë konkret. Po, kohën dëm dhe para dëm. Po ç'duhet të bëj pra 80 vjeç? Po, e thash. Kur ikim nga kjo jetë kemi dy valixhe. Besimi dhe vepra, duam s duam ne. Mirë, po s'mund të pres me dy valixhe. Po, po se prandaj nuk ju shikoj ju. Po, po prandaj ta thash si rast. Problemi është ky. Ky person, i cili ndjeti vetmuar është gabimi i tij. Mënyra se si ka jetuar, x, y, por dhe mbi gjitha ndjeti vetmuar se ai nuk beson se Zoti është kudo. Dhe po beson Zotin ku nuk je vetmuar. E treta, paratë që ka ai, në vend që ti bëj për bamirësi, që të marri uratën e njerëzve, dhe bekimin e Zotit i çon dëm. Ca i qojnë në për ultime, ca i qojnë në për kafsh. Po pse ai ka punu gjithë jetën edhe të kursej që të bëj bamirësi? Sepse ai duhet të bëjë profesionin e përjetshëm. Çdo e mirë që ne bëjmë, nuk humbet. Po sa i sigurt është për pensionin e përjetshëm që do investoj? Çfarë që ne bëjmë, humbet, është e kotë. Prandaj duhet njeriu të jetë me mend. Dhe një plaku nuk i lejohet të jetoj si një iri, nuk i lejohet. Po kush e përcakton pra? Të jetë si një iri. Jo, jo, të ketë mundësinë një të riu, nuk i lejohet. Po kush e përcakton që nuk i lejohet, mirë. Nuk i lejohet. Po ja trit marrë lekë të pensionit e ti çoj tek ta që s'kan punu. Vet mosha, vet mosha i ka treguar atij se çfarë kocsi është dhe argëtimi i tepër pa pasën. Po s'është argëtim ultimi pra, ai po udhton, po po shikon 2-3 gjëra, po bën unë jam shumë të jetë vital. Do vini në atë moshë. Okej. Do vini. Uroj të dim. E pra, ja, dhe ti na uron që uroj të vini. Nuk e dim, ne nuk jemi Zoti, por çështja është që kur vjen ajo moshë, njeriu duhet të mendojë. Çfarë do bëj me pensionin e përjetshëm? Jo pensioni i përkohshëm. Pensioni i përjetshëm. Për ata që kanë mend. Për ata që s'kanë mend, vdesin krejt papritur dhe kur shkojnë atje shkojnë me durrën xhepa dhe vuajnë përjetësisht varfërinë, vetmin, ëh? Kush e ka parë? Ka shku njëri aty është kthyer dhe na i tregoi? Se ke parë, se keni parë ju ozojnë, por nuk do thotë që se kushton. Kush e ka parë? Ka shumë të verbër që thotë nuk shoj diell, po dielli është. E kam parë shumë njerëz. Në sheku e kam parë. E ka shku e ka parë, është kthyer dhe e ka thënë. Është kthyer, është kam parë dhe kthyer. Po nuk e dini juve, kjo zoti. Jo, sigurisht, unë s'kam parë njëri. Zoti ekziston. Dhe parajsa, do me thënë, bashkjetesa me Zotin në lumturi, në pension për jeshtë ekziston, por dhe vendi i vetmis. Do me thënë të vuaj tani sa jam unë me frymë dhe me shpirt. Jo të vuash, që të, po, po pra, të vuash, se ti po thu, që është fat, mirë në jetë, cila është e mirë, në, që unë të bëj kursimet e mia, ti qoj për bamirësi dhe mos të gjoj veten time, po, të prej pensionin e për jeshtë. Nuk u bë bamirësi me ty. Ah, po te marrë në këto sens. Si erdhe ti, vetë erdhe ti. Miron, tani, mos e tretë, të paktën, ka sakrifikuar për ty dhe ti do patjetër të sakrifikosh për ty. Të paktën mosha e tretë në Shqipëri nuk janë të sigurt sa do i rritet pensioni që kanë tani për të jetuar nesër, jo më. Domethënë është unë ju këshilloj atyre pleqjve ose pleqjve zakonisht po dhe plakave mistrece, hajni mos ja u jepni të tjerëve tani. Si çon mistrece më në rom se. Po ndodh shpesh sepse edhe çiko sot njerzit bombardohen. Ku ka aty me dhënë të tjerëve si dhe për vete? Jo, po ja them, kjo është një realitet që neve qeshim, po është një realitet. Është frikshme për të vetmuar. Po. Fillojnë dhe hapin ato televizoret, hapin ato mediat, bombardohen me informacion roz, edhe shkallon plaku.
Dhe kjo po bëjmë probleme sot. Sepse, ore, po je plak, ma nuk je i ri. Po do hapim shtëpi publike për plesë, sa do bëjmë tani? Po nuk funksionon, po si funksionon, do funksionon për atë punë. Prandaj duhet ti thrasim mendjet. E shikoni? Çdo mosh, e themum se thot ajo plaka. Çdo mosh, ja, bre, çdo mosh për atë punë, ka produktin e vet. Dhe produkti i moshës së tretë është të dekantoj, të urtësohet, të edukoj dhe të mendoj për veten, se do përballem me Zotin. Tani, po për veten mendoj ai, po ne do të shkojmë pak në publicitet dhe më njëherë do të po, vetëm pak, po tjetër për të plak kështu. E mbyllim me publicitet. Shkëputi e vogël, kthehemi. Vazhdon, seria dytë. Nuk ndalohet biseda sot. E lam tek pjesa e udhëtimeve që bën në moshën e tretë për të lëvizur në përbot dhe për të shijuar deri sa të bëjmë gati ato dy valizhe që thotë edhe Miron. Po ta shohësh në rrjetet sociale dhe sigurisht jam dakord për pjesën e egzagjerimit. Por duhet kuptosh që un personalisht thell dhe brenda vetes time mund të qesh një moment ose mund të them çapo bën. Pastaj ndjen një lloj keqardhje, sepse e thash që njeriu, e fëmia, nëse nuk zvarritet, hecën më njëherë, do vi një moment në jetë u zvarritet. Sepse ti duhet ti kalosh me radhë ciklet e jetës, fazat e jetës, pra ecën kombadorës, zvarritesh, kapesh, ecën me kujdes dhe ulesh me kujdes. Në momentin që për 1100 arsye që nuk i zgjidhim dot sot, ti ke kapërcyer fazat për jetën, për problematikën, për shumë probleme familjare, për pamundësinë tënde, për të bërë një shkollë, për të zhvillu pasionet e tua. Ajo do reflektohet në një moshë. Dhe për fatin e keq, sot ka ardhur koha që janë rritet sociale dhe duket sikur njerëzit janë më pak paragjykues, edhe pse janë më shumë paragjykues, dhe njerëzit kërkojnë në fakt të lirohen, nuk e kuptojnë që e bëjnë gabim. Duan të tregojnë që unë dua të jetoj. Ky është shefi. Po. Duhet ta bëj. Nuk e ka bërë në kohën e dur. Pra, po ta shohësh pak me dashamirësi. Po. Edhe pse nuk është bukur për moshën, nuk tregon asgjë. Po. Duan thjesht të kalojnë edhe të përjetojnë atë gjën që se kanë përjetuar me kohë. Po. Ndërkohë për të dhënë një shembull nëse më lejoni, thuhet që të paktën moshës së tretë jepini nipër ose mbesa dhe sepse i shërojnë shpirtërisht, ndjehen më vital, mund të jenë më aktiv ndoshta me ata. Ndërsa ka persona të tjerë që thonë që më mirë se sa të rrimë nipër mbesën, por duhet të dalë të eci, të shikoj jetën time, qoftë edhe ditët e fundit. Që duaj një koment nga të dy, kështu. Dëgjoj shpesh që prindrit janë shumë të lumtur që i lejnë fëmijët me gjyshrit. Sepse, sigurisht është mjalti i mjaltit, e thash dhe më përpara, çfarë nuk e kanë bërë me fëmijën, e bëjnë 10 vjeç. Dashuria është e pashpjegueshme, por është edhe ana tjetër. A janë ata vërtet në gjendje ta edukojnë dhe ta rrisin një fëmijë ashtu siç duhet? Po. Pra atë që prindrit nuk e bëjnë, ata çfarë ata nuk kanë mundur me fëmijët e tyre? A kanë ata vallë durimin për ta bërë. Ndryshojnë edhe mentalitetet, do të thotë. Dhe edukimi i fëmisë, nuk është vetëm thjesht gjyshja, po e mban, po e ushqen. Po, po, po. Është edukimi, është mënyrë. Dishte shumë fëmijë sot që mua nuk më pëlqejnë fare. Po. Që sillen, nuk e di gjeron e ke parë, sillen si të rritur. Flasin si të rritur. Pyetjet janë, për mua janë skandal në televizion që ju bëhet. Po, ti pyet kush këngëtar të pëlqen dhe emri që të thotë të çudit. E kam pasur në podcast. Po, po, po. Gjithashtu po e kam parë, po, po. Ai fëmit pëlqej atë këngëtar. Jo, më i bëjnë dhe fëmijë. Kush është mesazhi? 5 vjeç a ke të dashur? Si mosha e tretë. Po. Nuk është normale. E vërtetë është. Dhe një rast shijojnë dhe nuk po kalojnë fëmirinë e tyre duke dashur të tregojnë që fëmijët janë të zgjuar dhe të shkatur dhe të flasin dhe të mendojnë dhe të kenë një fjalor si të rritur. Dhe po ti shohësh në rrjetet sociale, shkrihen, bëhen viral. Nëse se kjo nuk është normale. Jo, ka një gjë për shembull që një sepse sistemi për moshën e tretë Gjeroni thotë është tërbuar. Dhe ka me hak. Të tërbohet. Unë më përpara pranoj një të moshës tretë që tjetoj jetën e vetë, se sa një fëmi që cilë si një moshë. Dhe një fëmi 5 vjeqar në një bisedë kur i thot një vajzere, sa vjeqe i thot janë 5 vjeqë, një djallë 5 vjeqar. Edhe thot të bëfsh edhe 100 vjeqë, sa ta ke dhe një mërzoti. Dhe u kuptua shumë qarë, që rritet me gjyshit pra. Ajo është, nuk është në i gjë, po. Jo, e kam fjallë që është tipike që e përdorë moshë e tretë. Dalon me njerë kush
janë, po. Po, pra po, e kuptoj, e kuptoj. Është e frikshme, po. Që fëmijët sillen si të rritur, po. E të rriturit si fëmijë. Si fëmijë. Po, po. Se është cikli që nuk po bëhet. Të them, ajo çfarë pyetët juve, ne e ka shprehur të koncentruar, ose është përgjigjur në mënyrë koncentruar, Ursia Solomonit, ka qenë njeriu më i zgjuar. Bitë e bive janë kurorat e pleqjve. Pra flet për nipin dhe mbezin. Që do me thënë, pleqëria është vendosur brenda familjes, në ekonominë hyjnore, që të edukoj fëmijët, nipin dhe mbezat. Po dhe duhet këtë kujdes, sepse edhe kjo përgjithësi që historikisht, tani është kanë ndryshuar jeta me atë ritmin e saj të çmendur, por duhet kënë kujdes ajo që thatë ju dhe unë bashkohem që edhe pleqë nuk duhet i mësojnë gabime teka ose ti përkëdheli në njerë fëmijë se të ta duhet, po, ka këtë në bumerang. Pra duhet e ajo masa. Pra edhe si them, gjyshi, nuk duhet t'i mbajnë për vetë e fëmijët, por t'i çojnë tek prindrit, atë që ai nuk e bën prindrit, ta bëj prindi dytë, ose si them gjyshi. Se ndonjëherë kthehet, i mban për vetë dhe krijon më shumë lidhje me gjyshin sesa me prindit dhe kjo krijon vakumin pasaj në jetë të mëvonshme dhe ky është pra duhet balanca. Por vjedhet një koncept që ju e kapët dhe unë jam shumë dakord. Pse lejon Zoti pleqërin? Pleqëria lejohet sepse kthehemi si fëmia. Pse kthehemi si fëmia? Jo se kthehemi si fëmia se bëhemi kalamaj nga mendja dhe na del mendja dhe kemi nevojë na kapi dikush për dorë. Thuhet një fjalë në shkrimin e shenjtë: nuk do shpëtoni posu bët si fëmijë. Fjala si fëmijë do thot i përulur, i thjesht, i çiltër, shoqëror si është një fëmijë. Pse fëmijët janë të lumtur? Pse? Se janë pa egoizëm. Ata janë qenie shoqërore, pranojnë në shoqërinë e prindit, pranojnë në shoqërinë e të mëdhejve, pranojnë diçka që ju afrohet dhe janë minjohetës, falenderues, dhe janë shumë të afrushëm për gjithë. Kur rriti njeriu, bëhet egoist. Edhe fillon dhe ndahet, fillon dhe shikon me inat, fillon dhe veçon, edhe fillon i krijon probleme shoqërore vetes vetes, është si një lloj qenize e veçuar. Tani, kur njeriu ka vitalitetin, ka paran, ka fuqin, ka gjitha, ndihet i fortë. Kur plaket, fillon kurba dhe dopsohet dhe për ullet, thot prit se kam nevojt të mirë njëri afërt më shërbej. Për ullet, fillon bëhet më shoqëror. Është më mirë njojtë, sepse ka interes, se posta ta falim derit, së të vjetit të ndimoj. Kjo në ndimojnë që ne të për ullemi, ne të bëhemi më misor, më shoqëror. Pra në bën nevoja. Bravo. Pra. Dhe kjo është një cikl që kthehemi atje ku kemi njësur si fëmi, pse? Që kur shkojmë tek Zoti jemi si fëmit. Kjo është, prandaj është ajo ekonomia hyjnore, sepse, shiko, pleqërinë nuk e duam, jam shumë dakord, dhe unë nuk e kam qef pleqërinë, por e përballoj, sepse nuk e ka krijuar Zoti. Pleqëria erdhi për shkak të mëkatit. Zoti na ka krijuar me rini të përjetshme. Prandaj shpirti është gjithmonë i ri. Unë jam 15 vjeç brenda në kuptimin e konceptit, dua të vrapoj, por s'më lë trupi të vrapoj. Prandaj thon italianët vrapo ngadal mbas 20-tave. Domethën duhet vraposh me mend tash, jo vetëm me fizik. Miron, si imagjinon ti pleqërinë tënde? Nuk e di. Graham thotë do bësh një plak zemse. Por çështja është uroj që në pleqërinë tënde, diçka do të ketë këtu që e ta thotë. Në pleqërinë time, po kështu, nga që janë i qet gjithë. Në pleqërinë time s'kam qenë nga që jam njëri. Por që uroj që ato gjëmba ti krasit edhe të kem atë frutin e ëmbël. Po si e imagjinon, pra do të jesh në shtëpi? Po e vini shumë. Urojmë, kemi të gëshirë. Do të jesh në shtëpi, do jesh me nikur, do jesh duke votuar. Si tha, Zoti do të mos mendoni për nesër. Dikush ta unë nuk mendoj për darkun, mendoj vetëm për drekë. Nuk i diet, nuk mund të themi si do jemi. Shiko, urojmë që të kemi një të plagë mirë, se nuk e di për plagë. Po pra, një dëshirë e keq kur të plagë. Urimi u bëf 100 vjeç, nuk është urim. Në jerë është mallkim. Ti jetosh 100 vjeç zvarritur, o Zot na rrit çka do atje. Jetë. Ti jetosh sa do Zoti për Zotin dhe si do Zoti. Çështja është jetosh, jesh produktiv, ti jesh aktiv, ti jesh shoqëror, mos i bësh 3 ditë në kokën e grop, si thon njerëzit, domethënë mos i bësh bar kujt. Por edhe bara duhet përballuar sepse është detyrimi i jon të mbajmë prindrit. Lajmë një borxhne. Siç na mbajtën neve, do mbajmë ne ata. Dhe me gjithë benefitet e veta që ka. Tani pleqëria, ta thash, është një domosdoshmëri në realitetin ku jetojmë që të piqemi. Pa. Dhe urojmë që të jemi fruta të ëmbla. Që edhe Zotin na pranoi, por dhe tjere t'i gëzojmë. Dhe mos tonë mirë që i kukisën në... Ndërkohë, Tea, ti si e mendon? Po, pleqërinë tënde.
si e bukur, kjo s'ka diskutim. Duke udhëtuar. Se do thonë që kjo plaka ju rritën vesh. Unë gjithmonë e kam thënë, kam një koncept tjetër për bukurin. Do me thënë, nuk e shof fizike, fare. E shof, për mu i bukur është njëri bukur. Dhe nuk e kam për të thënë për televizor. Unë e them dhe në për tavolina, njerëzit që mjojnë e tin. Për mu i bukur është njëri bukur. Dhe një njëri bukur vjen gjithmonë të frutat e ëmbla. Edhe kur vjen në moshën e tret, është njëri bukur. As kush nuk e do, është një gjë që dhëmbë, se ti kupton që ke ardhë në fund të gjë. Po, stacioni fundit. Dhe gjithmonë e di që kur ishe e re dhe kur ishe mundësi, nuk mundet të bësh gjërat që do, për shkak të rrethanave, për shkak të pamundësisë. Pse kur ne jemi të reja, nuk e dim që do plakemi, nuk e mendojmë. Ajo që mendoj unë për pleqërinë, dhe që e kam menduar gjithmonë, qysh nga momenti i parë që kam hynë punë, qysh 19 vjeç, e kam atë frikën dhe kur shoh në televizor rastet apo gjithë problemet familjare, nuk duaj që të plakem e varur nga fëmijët. Do të thotë, unë mendoj gjithmonë për një fond timin, të kem një gjë timen, që si do që të vi, mos të mendoj që unë u plaka tani edhe ti mbaj syt nga fëmijët që ata e kanë për detyrë të më mbajnë mua dhe për çdo gjë ti bi telefonit. Nuk është problemi se i bjen telefonit, po edhe stresohesh ti, edhe streson ata, se mund të mos jenë të mundur, si jeta është e çuditshme. Po. Kupton? Sot mund të kesh një mundësi, nesër se ke. Mendoj gjithmonë për vete, e them, kur të plakem, s'do kem fuqi, s'do atë bezdis njeri, duhet të paguj dikë, edhe ajo regulon jetën e vetë, po. Edhe ta paguj edhe të më bëj mua betë. Por që e shikon që do bësh udhime edhe për botë, apo do t'jesh në një shtëpi në Baçën tënde, për shembull? Unë shpresoj që kur të plakemi, burri im ta kuptoj që njeriu vdes kur e ka risk edhe jo nga avioni, edhe të heqë frikën nga avioni, se mendon gjithmonë që edhe bukra është që ri nga ana dritares, të vjen avioni i shikoj. Shpëton ai. Vdesin me tjerët, të vi këtu thotë. Ri me parashut gjithmonë me vete. Ai po ra të gjithë do ikim, e kupton? Jo këtu thotë se me rajer. Po, po. Edhe ushtimet unë i bëj sa herë mundem edhe tani, sepse tani e kam mundësin, dua të plakem minimalisht me këmbë dhe me duar, të kem një nipe dhe një mbes, unë mendoj që them të bëj tek ai dhe ajo atë që s'kam bërë me fëmijët e mi, se pa tjetër edhe ne kemi gabimet tona sa dush, janë gabime sepse do shumë mendjet kthjellët të vraposh, edhe ti jesh i qetë, nuk e bën dot, unë s'e kam bërë dot. Kështu që them të rikuperoj këto gabimet dhe t'i korrigjoj. Nuk e di se si do plakem, të kem një mendje të kthjellët, edhe të bëj çfarë do lloj gjëje që më bën mua të lumtur. Ti e paragjykuar 20, 25, 30, 40, 50, 70, derisa të mbyllësh syt. Kështu që bëj një paqe me veten. Fetosh për veten. Për sa kohë ti t'jesh edhe me këmbë tokë, kesh parasysh dhe moshën, gjithmonë edhe moshën që ke, e kupton? Por të kënaqësh veten tënde, nuk ka mosh. Të udhëtosh, të kërcesh, të hash darka, të shkosh edhe me shoqe, po, se do t'i kesh ca shoqe krejzi si vetja jote, jetosh edhe bukur, edhe... Të jesh e bashkuar me Zotin. Pa tjetër që po. Pa tjetër që po. Të them një të fundit farë. Të fundit farë. Të fundit farë. Zoti, le ta kesh atë valizhen jo plotë, ta kesh aty në minimum, s'ka gjë. Dhe ta mbash. Unë të them mbushë. Unë të them ke mundësi ta mbushësh. E fundit është kjo, terapia më e mirë për ta përballuar pleqërinë dhe ato rrullat dhe ato dekadencën. Por ne është besimi në Zotin dhe në jetën mbas vdekjes. Ne besojmë në ngjalljen e të vdekurve. Dhe ne besojmë se ky trup ynë që do plaket, do vdes, do varroset, por Zoti na jep një trup tjetër të rinisë së përjetshme. Kjo është ngushëllimi më i madh. Prandaj, jetojni pleqërinë, bëni produktiv në pleqëri, bëni mirë në pleqëri. Bashkoni me Zotin se Zoti premton një rini të përjetshme për ata që besojnë dhe dua. Jam dakord, po mos e shpër e valigje plot. Ja, gjoj ca këtu. Po mbushe më mbushe se do kesh për vetën tënde. Ta mbushe t'ja dikuj gati. Po për e cilë tënde. Ja, ma po se e pëse t'ja li gati. U dhe për pensionit të të përjetshme. Po pra. Falenderit shumë që ishë sot. Falenderit. Falenderit shumë. Ikim publicitet e këthejmë për pak.